Përshëndetje. Fillimisht uroj të jeni të gjithë mirë me shëndet dhe për cilë lutjen time për sa më shumë kujdes gjatë kësaj periudhe të pazakon të pandemis që kam bërthyër të gjithë globin. Pas rekomandimit të djeshëm të Komitetit të Ekspertve për zhvillimin e mësimit të kombinuar në sistemin e arsimit para universitar, jam sot këtu për t'ju informuar rreth disa vendimeve të rëndësishme që kemi marrë në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë në lidhje me viju e shmërin e procesit mësimor në shkolla tona. Para se të ndalem tek vendimet, dua të shprej një falenderim shumë të përzemërt për të gjithë mësuesit dhe stafet tona në të gjitha institucionet arsimore, për punën dhe për kushtimin e tyre të jashtëzakonshëm që kanë treguar në këta muaj të parë të këtij viti shkollor. Mirënjohje pa fund për të gjithë ju. Si gjithmonë, në çdo rrethan, dini të tregoni se jeni një hallk shumë e rëndësishme dhe e shëndetshme e shoqërisë, duke reflektuar vlerat më të larta njerëzore dhe profesionale. Ndërkohë, gjej rastin sërish që për mësuesit tan, nxënësit dhe prindrit e tyre të prekur nga virusi i pabes, të ndaj urimin e sinqertë për shërim sa më të shpejt dhe rikthim sa më parë në jetën normale. Të dashur nxënës, prindër dhe mësues, siç jeni në dieni, ne kemi përgatitur dhe i kemi bërë publike që në fillim të vitit shkollor të gjithë skenarët e mundshëm për zhvillimin e procesit mësimor gjatë pandemisë. Mbrëm, pas konsultimeve dhe orëve të gjata të punës me ekspertët e ministrisë, me përfaqësuesit e Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin Parauniversitar, si dhe analizës së eksperiencës në vendet e tjera, kemi hartuar shtojcën e udhëzuesit të fillim vitit 2020-2021, i cili tashmë është publikuar në faqen zyrtare të Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe do t'u vihet me njëherë në dispozicion çdo institucioni arsimor në të gjithë vendin. Si pas këti udhëzuesi, shkollat do të kenë fleksibilitet në përzgjedhjen e varianteve të mësimit të kombinuar, në varësi të situatës së pandemisë, numrit të nxënësve apo kushteve të tyre specifike, por gjithmonë duke ruajtur të gjitha rregullat higjienosanitare dhe të distancimit fizik. Skenari i mësimit të kombinuar do të nisë të zhvillohet nga data 1 dhjetor 2020 deri në një vendim tjetër, si pas rekomandimeve të Komitetit Teknik të Ekspertve dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Gjatë kësaj periude, do të vazhdoj të zbatohet i njëjti program mësimor, të njëjtat plane mësimore dhe ngarkesat të mësuesve, si dhe rekomandohet të zbatohet orari mësimor që shkollat kanë aktualisht. Çdo të premte, shkollat në bashkëpunim edhe me njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, do të raportojnë në zyrat arsimore lidhur me situatën e tyre. Dhe më pas, do të merret vendimi për çdo shkollë, për mënyrën se si do të zhvillohet mësimi. Ky vendim do të merret nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe do të përcillet nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit para universitar tek drejtoritë rajonale dhe zyrat arsimore përkatëse. Si pas këti udhëzuesi, klasat e arsimit fillor nga e para në të pestëm dhe klasa e 12, pra maturantët, do të zhvillojnë normalisht procesin mësimor në mjediset fizike të shkollës, njësoj si që kanë vepruar deri më tani me skenarin e parë të udhëzuesit për fillimin e vitit shkollor. Ndërsa, klasat nga e 6-ta në të 9-ën, si dhe klasat e 10-ta dhe 11-ta, do të zhvillojnë mësimin në këtë mënyrë. Në javën tek, pra javën e parë dhe të 3-të të muajt, 2 ditët e para të javës në mjediset e shkollës dhe 3 ditët e tjera të javës online. Dhe në javën çift, pra në javën e 2-të dhe të 4-të, ditët këmbehen. Pra 2 ditët e para të javës nxënësit janë online dhe 3 ditët e tjera të javës me prezencë fizike në shkollë. Në varësi të situatës së krijuar nga pandemia COVID-19, në rast se shkollat kanë situata të rënduara në stafet mësimore apo tek nxënësit, me urdhër të Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinisë, mund të aplikohet skenari kur vetëm klasat fillore
pra nga e para në të pestën, dhe maturantët zhvillojnë mësimin në klasë, ndërsa klasat e tjera bëhen totalisht online. Dhe në raste edhe më të rënduara, vetëm klasa e parë dhe klasa e 12 do t'jenë në mjediset fizike të shkollës, ndërsa të gjitha klasat e tjera do të zhvillojnë mësimin online. Dua të theksoj gjithashtu që në raste të veçanta, kur ka raporte mjekësore apo me kërkesë të prindit, nxënësit mund ta zhvillojnë mësimin tërësisht online, duke kaluar nga një grup në tjetrin brenda klasës. Për ato shkolla, publike apo private, në qytet apo në fshat, ku numri i nxënësve nëpër klasa është i ulët dhe nuk ka raste të infektuarish me COVID-19, mund të vazhdojë të zbatohet edhe skenari i parë, siç është në fuqi. Natyrisht në zbatim të rregullave dhe protokolleve shëndetësore dhe me mirëkuptimin e prindërve. Gjatë gjithë kësaj periudhe, kanali i dedikuar RTS Shkolla dhe platforma online Academy.al do të jenë në dispozicion të nxënësve dhe mësuesve në mbështetje të procesit mësimor. Me këtë rast, dua të shpreh angazhimin maksimal të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë për të qenë pranë jush në çdo moment, për t'ju asistuar dhe ndihmuar në çdo rrethan e vështirësi që mund të paraqitet. Është një sfidë që padyshim do ta kapërcejmë të gjithë së bashku, duke ofruar sa më shumë bashkëpunim, mirëkuptim dhe solidaritet për njëri tjetrin, e veçanërisht me ju prindër të dashur. Më lejoni që përmes këtij mesazhi të përshëndes edhe të gjithë studentët dhe stafet pedagogjike të institucioneve tona të arsimit të lartë. Për ta, Komiteti Ekspertëve ka sugjeruar që mësimi online të vazhdoj edhe pas muajit të parë për një afat të pacaktuar në varësi të situatës së pandemisë. Unë kam shumë besim që edhe universitetet do të vazhdojnë me rigorozitet zbatimin e këtij skenari, për të cilin janë të përgatitur dhe kanë krijuar tashmë një eksperiencë, edhe gjatë muajve të parë të pandemisë, por edhe gjatë këtij muaji sfidues të fillimit të vitit akademik. Në fund, dua të përsëris një apel për të gjithë ju, që ashtu siç keni qenë model deri tani në përshkolla, të vazhdojmë me respektimin e protokolleve shëndetësore dhe masave anti-Covid, të cilat janë aq shumë të nevojshme për të ruajtur shëndetin e gjithë secilit dhe për ta kapërcyer sa më parë këtë situatë. Mbetemi hapur ndaj çdo kërkesa apo sugjerimi që keni, duke kontaktuar si drejtuesit e institucioneve arsimore, por edhe në adresën time personale të emailit. Shumë faleminderit dhe mbarësi për gjithë.